Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Ambasada Gjermane jep njoftimin urgjent duke filluar nga data 1 nëntor. Ambasada Gjermane në Tiranë ka dalë pak më parë me një njoftim të rëndësishëm për të gjithë qytetarët shqiptarë që duan të marrin viza. Njoftimi, një informacion i rëndësishëm nga sektori i vizave. Sektori i vizave bën me dije si vijon që prej datës 1/11/2021 do të pranohen vetëm dosjet e plota aplikimi me të gjitha dokumentat e nevojshme. Shikoni fletën përkatëse të informacionit në faqen tonë të internetit. Aplikimet e paplota do të refuzohen pasi të jenë mbajtur tarifat përkatëse. Bllokojeni në kohë takimin tuaj nëse e dini që në momentin e paraqitjes nuk i keni të gjitha dokumentat. Ky ndryshim është i nevojshëm pasi aktualisht rreth 80% e aplikimeve janë të paplota, pra dosjet dorëzohen ndërkohë që u mungojnë dokumenta, e kjo do të thotë për të gjithë aplikuesit kohë më të gjatë pritjeje për një takim dhe afate më të gjata për punimi. Përmes procedurës së re ne mund të përpunojmë më shpejt aplikimet tuaja. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.